Jo vetëm atë, po kret kulturën politike shqiptare, dishroj të mproj prej asaj gjuhe që po flitet tani prej dy partive opozitare. Ajo gjuhë e cënon kulturën politike shqiptare rënd dhe i sjell gjykimet papranueshme brenda venit dhe sidomos para ndërkombëtarëve. Po për njëri tjetërin, për marrëdhënien me njëri tjetërin. Do të thënë është nuk ka më shans të mos e kuptojmë që nuk kemi luksin të zihemi me njëri tjetërin. Ne kemi një nevojë të madhe për të qenë një treg i madh i përbashkët. A keni ju një këshill për jo vetëm për Palën këtej, për Ramën, për Olta Gjashkën, ministre jashtme, edhe pse nuk e kam parë të flasë shumë për qështet Kosovës, por edhe për Andej, për Albin Kurtin, për Vjosa Osmanin, për mënyrën se si ju takon të silën, si drejtues, si shtetar të këti kombi. Të shti një albanolog, jashtëm. E kom dëgju kur ka thënë se pytjes nuk e di, nështë edhe ju ja kini berat pytje, a do tjeton të në Shqipëri, a do tjeton të në Shqiptartë, është përgjigjur sincerisht, me njëherë, drejt për drejt, jo ka thënë, jo, nuk do mund tjetoja në Shqipëri. Dhe pse, ju ka bërë pytja. Thotë se këtu zëtrojnë disa ndjenja negative, se këtu në mardhenjet, me këtyre njerëzve, dhe më thonë, zëtrojnë një urrejtje. Urrejtja është një ndjenjë që i ka bërë dëm shumë të madhë gjatë historisë popullit shqiptarë, që unë po ju të regoj, e di, e kam dëgjuar, atje ku jam rritur, unë ku kom lind, e jam rrit dherin moshën 16-17 vjeqarë, e kom dëgju, se ndër shqiptarët, nuk e kam pritur pleqirin, njerëzit e pashëm, të pashëm, dukshëm, me një fjallë, në ryshe, dëbukur, si të themi, e fjallëa pashëm, ama për kasë, i kanë likviduar, me herë, për shkak gjelozis, urrejtjes. E dyta, moshën nuk e kanë pritur. Edhe njerëzit me autoritet, që kanë krijuar autoritet me sjelljet e veta. Edhe ata janë likviduar për shkak të gjelozis që ka krijuar autoritet të popullë. Dhe e treta, kategoria e treta atyre që se kanë pritë të qenin në shumë raste, kanë qenë edhe njerëzit e menqur që kanë përhapur menqurin e tyre. E shikoni që ka kanë gjarë në jetën shqiptare. E kom dëgju një gazetarë të ashtë i Shqipërisë. Së pëm kujtojtë e emri dhe së pëm kujtojtë në cilin televizion, po ka thonë në jetën tonë zëtëran urrejtja. Dhe ka shumë urrejtje. Që këto, që to që i lezova këtu, janë edhe tri herë më shumë, i kam shënuar, janë si pranohar syë janë asë një mënyrë, e të regojnë urrejtje. E kam shkruar dikur në proces në Nürnbergut. Janë marë, janë gjykuar edhe disa njerës për urrejtjen që kanë përhapë. Dhe është gjykuar edhe pronari një gazetet njohur. Pronari, i cili ka bërë edhe kryartiku i te gazetes. Dhe tashti dënimet në procesin në Nürnbergut, sa e dimëne, kanë qenë me pushkatim dhe me varje. Dënimet me pushkatim kanë qenë sa do pak me dinitetshme, si të them,
dhe dënimet me varje kanë qenë shumëfishëm, qëmuar si shumëfishëm e të rënda. Dhe kë, prënari asaj gazete, autori i kryartikujve të asaj gazete, është dënu me varje. Dhe kryesuesi i gjykatës i ka thonë, ka marrë fjallën i ka thonë, ty të kemi dënuar me dënimin më të rënd, me varje, dhe të kemi dënuar ashtu, se ti, me politikën tënde, paraqitjen tënde, deklarata tua, ke përhapur urrejtje, dhe i ke mësuar gjermant të urrejnë. E shikoni, të urrejnë kundërshtarët politikë në brenda Gjermanisë, dhe të urrejnë edhe të tjerë jashtë Gjermanisë. E shikoni, urrejtja, gnjeshtra, derivohen, do me thonë, s'kanë qenë dënushme në jetën politike shtetërore në Evropë, po gnjeshtra, prej shekullit 18, në Francë, fjala vjen, ka nisë të dënohet si vepër penale. Në jetën të tonë, gnjeshtrat, mashtrimet, kalojnë, do me thonë, edhe konsiderohen gatit e zakonshme. Edhe kjo gjunhe urrejtjes, mu pëmbën shumë për shtypje. Nuk e dija janë 2-3 gazetarë që i kam dëgjuar, që kanë reaguar butë, rralë, ndaj kësaj gjunhe që e dëgjojmë që sa ko. E shikoni, e kjo gjunhe u formulua, si ta them, në bas të dy sloganeve. E para, slogani i par ishte Shqipëria në rrezik. Dhe slogani i dyt ishte Komiteti i Shpëtimit Kombëtar. Po mirë, Shqipëria në rrezik prej kuj? Po të shikojmë Shqipërinë prej rënjes komunizmit të deri sot. Kush e rrezikoi më shumë ti Shqipërinë? Hajde, të bëjmë, s'po mjerim tash me këtë analizë, sa të jemi e gjatë. Dhe tashti qenë kanë rrezik. Dhe slogani i dytë, Komiteti i Shpëtimit Kombëtar. Tani, në vitin 2022, krijojmë Komitet për Shpëtimin Kombëtar të Shqipërisë që qenë kanë rrezik. E çka do bëjë ky Komiteti i Shpëtimit Kombëtar për ta shpëtuar Shqipërinë prej atij rreziku? Do bëjë luftë. Dhe slogani i tretë ishte, si të them, komandanti që të do komandoj Komitetin e Shpëtimin Kombëtar dhe me dhunë, me luft, do shpëtoj Shqipërinë për ati rreziku të imaginuar. E shikoni deri ku shko puna. Dhe problemi për mua është e thash në këtë gjumë që përmban urrejtje. Po problemi tjetër është se numri maj madhe intelektualve heshtin, e durojnë heshtje atë gjumë, e lezojnë gazeta, e shikojnë televizione, e dëgjojnë në radio në heshtje. Si është e mundshme? Kemi një inteligencë të formuar, të dy gjinive. Kemi intelektual, kemi profesore arsimtarë mësues, kemi intelektual gjitha profesioneve, gjitha fushave, të dijes e të kulturës, e të politikës, e të jetës shoqënore, e tjera, e tjera. Heshtje. Si është e mundshme? Unë e bëjë pytjen si është e mundshme. Unë që e majmë në ish Jugoslavin, në Republikat e ish Jugoslavis, për dy qeshtje kanë qenë dhe cilave s'kanë gudzua të reagojnë intelektualt, po qeshtje të e këtila, dhe më thonë, që për hapin u rejti, kanë reaguar intelektualt, dhe më thonë, s'kanë myllë gojen. Dhe kjo dollë, dhe më thonë, reagimi intelektualve, je intelektual qoftë dhe pse spajtohe me të padrejten, se spajtohe me gnjeshtrën, ajo e para, kryesorja, dhe do reagosh. Çka është krim? Nuk është krim vetëm vrasja njëriut. Krim është edhe vrasja drejtës dhe dëvërtetës. Se duke vrarë drejtën e dëvërtetën, vritët shumë çka dhe vritët shumë kush. Profesor, është një prej arsyeve kjo gjuhë e urrejtjes që bizotëron në median tonë, në jetën tonë politike,
në jetën tonë publike një prej arsyeve që po përzësh shqiptarët, ata po ikin, ka njerëz që ikin. Po, kjo është një problem i madh shpopullimi, edhe në Shqipëri edhe në Kosovë. Tashti i bën shpjegime, i dizhej, edhe të paqen ndryshme. Unë po vrej mbrëm, i parë studentët, dhe i dëgjova disa studentët që çka folën. E shiko, tashti kjo propaganda, që po bëhet, i ka përvesu disa njerëz, dhe me thonë, dhe ata djemëtri, i ka nxitur sigurisht, të merën edhe me diçka që nuk o bash ashtu, shpopullimi që po ndodhë në Shqipëri, po jepin edhe shifrat, sa është ai shpopullim, po ndodhë edhe në Kosovë, arsyet janë të ndryshme. Janë të ndryshme, dhe me thonë, nuk janë vetëm ato që po përmenin, apo nuk janë kryesore ato që po i përmenin këta opozitorët, po janë të ndryshme. Dhe është një problem shumë i madhë. Unë kam vrejtur se Shqipëria, tani edhe as Kosova, nuk i kam dy profesione që janë të rëndësishme për disa çështje. Nuk i kam sociologët dhe nuk i kam psikologët që do mërëshin me këto probleme. Kemi nevoj për sociolog dhe kemi nevoj për psikolog që do merën me disa probleme shoqërore që me cilat s'po merën. E ata do t'i shpjegonin shumë gjera, shumë shkaqe, shumë faktor që ndikojnë në këtë dukuri shumë shqetësuese për Shqipërinë e Kosovën dhe për shqiptarët në Ballkan në përgjithësi me shpopullimin. Është te për e rëndësishme që të shpjegohen edhe shkencërisht këto probleme. Dhe është te për e rëndësishme që televizionet të mbajnë qëndrimet të drejta. Unë i vrej disa televizionet. Nuk kanë qëndrimet të drejta dhe qudit, si është e mundshme. Pse lejohet ajo? Televizionet. Ka televizionet që e vlen të shikosh, që kanë qëndrimet të drejta, si të dhe. Që kanë një politikë të drejtë, që janë etikisht qëndrushme, por ka televizionet që i frynë, e nxisin të keqen shumë me lajmet e veta, me paraqitjet e veta, me disa emisionet të veta. Shpopullimin do bërë që mos për të ndalë. Po dikush duhet të ndali, dhe pavarësisht, më thënë, se ja lëm medias her pasere, nuk është vetëm në dorë të medias, më thënë është përtej, dikush duhet të flasi dhe të tregoj Shqiprin që mund të bëhet këtu. Më thënë, duhet të folur më shumë nga politika, nuk e di, po flitet vetëm me përgjigje opozitës, duhet të folur me të rinjt, i duhet të folur ati të riut në Kukës, i duhet të thënë, pse duhet të rinjt ti në Kukës, pse duhet të rinjt ti në Vlarë, duhet të folur, duhet të reguar edhe ardhëmja. Njerëzit e politikës, por duhet të flasin edhe njerëzit e kulturës, edhe intelektualt. Ne përjetojmë diçka që unë se majman diri tani që kemi përjetu. Mas pari përjetojmë një shpërfilje të kulturës, si një veprimtari shumë e rëndësishme çdo popull, e çdo shoqëri, e çdo shteti, dhe një shpërfilje të intelektualt. Kjo është e vërtet. Jemi në një moment të tillë, në dy anët. Në dy anët, por Shqipërinë e Kosovë. Unë i shoh prej mëngjesit, deri 12 natës, në televizione, njerëzit e politikës pa pushua. Rallë, shumë rallë, e shumë do një intelektual. Shumë rallë. Dhe bëj pytjen, si është e mundshme. Qka ndodhë i kështu? Na kemi janë partit, kanë statutet e veta, smerën fare me kulturën, zdia e përmenin fare kulturën ato statutet e veta, programet e veta për disa parti. Këtu ka ardhë puna, e kultura, qytetërimi, shekujt dikur, janë quajt shekujt të mdhej, në sajtë kulturës e qytetërimi dëzhvilluar. Në radhë të parë, kurse ne kemi shpërfil, kulturën
politika i ka shpërfill kulturën edhe intelektual që i krijojnë kulturën, si të thënë, i ka shpërfill. Ka shpërfill një shtres popullësis, po cilën nuk mund zhvillohet asë një shoqëri, po në ndimin e cilëve së mund të zhvillohet shoqëria. Si lejohet kjo, si lejohet kjo, si është e mundshme kjo. Do menu, do trajtu, dhe do trajtu shumë vendosmërisht kjo shpërfillje e intelektualve dhe kulturës në politikën e sotme në Shqipëri dhe në Kosovë.